Përshëndetje të gjithëve. Shihemi së bashku edhe këtë fundjavë në ekranin e ABC. Sot do flasim për një temë mjaft interesante, për verën te kafshët, se si ndikon dhe si duhet të jemi të përgatitur. Pa diskutim që para ekranit jemi të gjithë ata që kanë kafshë, verë apo nisë në fakt dhe me temperatura shumë të larta, kështu që mos e humbisni episodin e sotëm. Unë jam dhe me Zigritën, si gjithmonë kënaqësi kur jam me Zigritën sepse ka kaq shumë informacion dhe si mund të ishte ndryshe kur ka edhe Miusha. Miusha është një qenush që ne për këtë dhejlim në fakt në këtë emër, sepse quhet Mia. Zigrida, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët përsëri. Kënaqësi, këtë herë do flasim për verën të kafshët, por për njësë fillimisht me pyetjen. Si është vera për ty dhe Mian? Vera për mua dhe Mian, temperaturat e nxehta, si unë si Mian, nuk është si preferojmë shumë. Raca, si që dim tashmë Mia, është një racë qoqou, temperaturat e larta nuk shkojnë mirë me gëzofin që ajo ka dhe me lëkurën që ka. Verën e kaluar, provuam të shkojmë të dyja në plazh, por Mia gjatë gjithë kohës ka ndetur në çadër, sepse ekspozimin ndaj diellit asaj t'i bën dëm, por gjithmonë i ofroshim ujin në freskët që atë rrinte në det, nuk e provoj dot kur, sepse nuk e ka absolutisht qef. Zigrit, përsa i përket në fakt edhe xhirove, mund të themi që tamam si në dimër, dëshiron ato dy xhirot në ditë, ose sa kohë mund të qëndroj në plazh? Atëherë, nëse flasim për Mian, xhirot duhet t'ja bëjmë gjithmonë, nuk ka lidhje është vap, dimër, ose shi. Kurse që të qëndruarit në plazh në temperaturat e larta, për Mian nuk është shumë e preferueshme, dhe qëndron gjithmonë stabël, nuk lëviz, rrin aty dhe vuan, e shikon që vuan. Kurse për qenush të racave të tjera, nuk është kështu. Ato është mund të shkojnë të lahen në det, të lozin me të zotët e tyre, dhe ta shijojmë plazhin në të gjithë kuptimin e fjalës, ashtu siç mund ta shijojmë edhe ne. Sa ditë merr Mia në plazh me vete? Një javë kemi qëndruar. Gjatë, me jam munduar që gjatë orarit orat e nxehta rreth orës 10:30 ora 2 ta lej në dhomën e hotelit, mos ta marr me vete dhe kur kanë rënë temperaturat e ka marr përsëri në plazh. Duke marrë dhe Mian me vete, edhe duke kërkuar një impenjim dhe më të madh dhe fakt nga temperaturat e larta, më të themi që i shijon pushimet verore shumë me Mia? Mia është një qenushe që nuk më jep bezdi. Kështu që unë e shijoj, mjafton që atë ta lej në hije, t'i ofroj ato kushtet, sepse dhe që të mjarim çfarë do lloj qene në plazh, duhet t'i ofrojmë edhe kushtet që ato të qëndrojnë në plazh. Në momentin që e kemi plotësuar ato kushtet e duhura që ato të qëndrojnë në plazh, qëndrimi është shumë okay. Dhe do flasim sot në fakt për të gjitha mjetet që na duan me vete të përgatitemi kur shkojmë me kafshën tonë me pushime, por do rinisim kryesisht në fakt me kujdesin ndaj diellit, sepse edhe për kremrat kam dëgjuar që ka për qenush, duke nisur me SPF dhe me SPF të lartë, tamam ashtu si për njerëzit, gjithashtu edhe për gëzofin e tyre, kujdesin për putrat e shumë të tjera që duhet të më thuash ti. Edhe, për herë të parë në Shqipëri, në muajin në vijim, kompania Jup ka lançuar setin e kujdesjes gëzofit të kafshëve gjatë ekspozimit në diell dhe mbasi ato lahen në det kur ne i çojmë në shtëpinë tonë. Është shampo, është edhe spray. Spray mund të spërkatet në gëzofin e qenushit përpara ekspozimit në diell, ashtu siç ne vendosim kremin ton të plazhit. Kurse shampo, mbasi qenushi është larë në det, ne shkojmë në dhomën e hotelit ose në shtëpinë tonë, në momentin e larjes, aplikohet edhe shampo. Shampo ndihmon që temperaturat e larta që mund të ketë përthithur qenushi dhe lëkura e tij gjatë diellit, shampo bën pjesën e asaj të neutralizimit. Përveç këtyre dy produkteve, që na vinë së shpejti në dyqan, një produkt tjetër është kremi diellor i qenushave, i cili vendoset në pjesën e hundës ose në qenush të cilët janë me qime shumë të shkurtër në pjesën e veshëve, ose nëse mund të ke ndonjë problem në lëkurë me qime pak më të rënë ose një zonë rreth barkut që është pa pjesën e qimeve, përdoret ky lloj kremi. Ose edhe kurse për tek putrat,
vendoset kremi tjetër, që është kremi i putrave. Gjatë nxehtësisë, putrat e qenushit mund të thahen edhe të çahen, dhe vendoset kremi i putrave për zbutjen e tyre. Sa shpesh duhet bër aplikimi? Funksionon si tek njeriu çdo 2 orë? Edhe një pyetje tjetër që e shoqëron është që duhet të kemi kujdes te kremrat, ne të mos përdorim kremin në fakt që blejmë për kafshët tona, por edhe te kafshët mos aplikojmë kremra të tjera. Atëre, kremi i putrave të qenushëve duhet të përdoret çdo mbasdite, çdo ditë. Kurse kremi solar duhet të përdoret në momentin që ne dalim në plazh. Nuk është e nevojshme të aplikohet çdo 2 orë, pasi përthithet nga lëkura e qenushit dhe qëndron përgjatë 12 orëve, arrin që ta mbrojë. Përdorimi i kremrave që janë për kafshët nuk mund të përdoret tek në njerëzit, dhe as anasjellta, kremrat e njerëzve ose për fëmijë të vegjël të përdoren te kafshët, pasi kanë përmbajtje të zinkut, e cila është shumë helmuese për qenushët nëse ato shkojnë që ta lëpinë. Këto janë aplikime që kryen tek putra, tek zona e hundës, edhe tek veshët e barku. Në kemi një qenë të mbrojtur gjatë verës të faktën, edhe është shumë e rëndësishme, ja, lëkura, do mos dhe të njerë ju, por edhe të kafshat, mendoni që të mundi për kafshat tua, ja. Dhe diçka tjetër që do na duhet, ta kemi me vete në çantën tonë të plazhit, kur shkojmë në pushime me 4 putrosha. Pjesa e tjetër e produkteve që janë shumë të rëndësishme që ne të kemi me vete, është gjithmonë një shishe uji ose tasi i ujit, të cilën ne duhet ta mbushim gjithmonë me ujë të freskët, që ato të kenë mundësi që të pinë. Janë qafuret, të cilat janë me një gjel ftohës dhe ndikojnë në ftoj ose freskimin e qenushit gjatë qëndrimit që ai është në plazh ose edhe në ambientet e shtëpisë. Thjesht nuk duhet jetë i ekspozuar në diell. Nëse qenushi është në diell, qafora freskuese nuk duhet i vendoset. Në momentin që qenushi është në hije, është i qetë dhe po pushon, i vendoset kjo qafore që ai të freskohet akoma më tepër. Qëndron për disa orë. Përmbajtja e gjelit është e atillë që në momentin që bjen në kontakt me lëkurën e qenit, lëshon ftohtësi. Një produkt tjetër tepër i rëndësishëm, sidomos për personat që preferojnë të shkojnë në jug, janë këpucët mbrojtëse të putrave të qenushit, ashtu siç ne përdorim këpucët tona mbrojtëse dhe për putrat e qenushit, janë këto që ne shikojmë. Zakonisht përdoret për dy putrat e para, pasi janë ato që kanë tendencën që të dëmtohen më tepër gjatësisë së qenit ose kur ai shkon për në det. Produkte të tjera shumë që ta bëjmë akoma më tepër fani momentin ton kur jemi me qenushën, janë lodra, të cilat quhen lodra galexhante ose lodra që fluskojnë në ujë, nuk zhyten në ujë. Ne mund t'ia gjuajmë qenit, ai të hiqet, vrapojë në det dhe të shkojë t'ia marrë. Janë ndryshe nga materialet e lodrave të tjera. Sepse lodrat të tjera, për shembull këto, mund të fundosen. Këto nuk fundosen dhe për qenë në shumë fani të hikin edhe t'i kapin. Janë lodra të domosdoshme për stinën e verës. Shumë të përshtatshme, kështu që bëja një dhuratë që nushit tuaj. Dhe kështu mund të argëtojni së bashku me të. Në qëse të ndaleshin pak në fakt edhe tek veshja, më duk shumë interesante kjo pjesa e këpucve për të mbrojtur kafshët në momentin që ecin diku ku mund të dëmtohet, por sa munden t'i mbajnë kafshët? Sa e vështirë është ta bindim kafshën tonë t'i veshi dhe i shikoj që janë dhe disi të ngrota, nuk u shkakton i rritim? Ja. Jo, pjesën e irritimit nuk e shkakton, që ato ta përdorin është njësoj si t'i vendosim këpucët gjatësinë së dimrit që ato të ecin mos të lagen nga shiu. Normalisht herën e parë mund të bëjë pak hezitime, por duke e mësuar, duke e trajnuar, ai arrin ta mbajë. Me ndryshim nga këpucët që përdoren në stinën e dimrit, këpucët mbrojtëse të putrave për stinën e verës janë shumë më të buta dhe marrin direkt formën e këmbës së qenushit. I kemi gjithashtu edhe në masa të ndryshme. Po, janë në masa të ndryshme. Është një domosdoshmëri. Të ndalim i pak edhe tek një ndër produkte që mua më pëlqeu jashtëzakonisht shumë, sepse e nisa si pyetje fillimisht para se të hynim në emision, por ja që doli që ekziston vërtet një komardare për qend. Është në një formë tjetër më e përshtatshme për to, edhe jam kurioze se sa qend do shikoj këtë vit me jelekun. Jelekët e qenushve është jeleku që po ju a demonstrojmë këtu. Është shumë i rëndësishëm në momentet që qenushi jon preferon shumë të qëndrojë në det. Tre funksionet kryesore pse na duhet ta kemi se s'bën jelekun, njëra është në
ujrat e ftohta ose rrymat të ftohta nëse qeni kalon shumë orë në det, këto e ndihmon që mos të ketë probleme ose ftofje në pjesën e stomakut. Arsyeja e dytë e rëndësishme është në momentin që ne shkojmë qenin ton me bark, e ndihmon në pjesën e notimit. Ka qenush dhe racat të caktuar të cilët e kanë të vështirë që të notojnë dhe pjesa e jelekut e bën që qeni të qëndroj në ujë dhe ta ketë shumë të thjesht pjesën e notimit. Gjithashtu, në rastet të një incidenti, nëse qenushi jonë qëllon të bjerë nga varka, e ndihmon që mos të dëmtohet dhe të qëndroj në ujë derisa ai të marrë funksionet dhe të filloj të notoj vetë. Gjithashtu, jelekët bëjnë edhe një pasqyrim të rrezeve të diellit, në të njëjtën mënyrë siç nuk e lejojnë qenushin që ai të ketë ftohtë, me veshjen e tyre nuk e lejojnë asnjë qenushi të ketë vap. E shikoj në fakt që kemi edhe përshkrimin e kileve, janë me masa. Ky është për një qenush i cili është nga 40 në 60 kg, por janë tre masa të jelekëve, për qenush të vegjël, mesatarët dhe ato të mëdhenjtë. Nëse unë do kisha një qenush, pa diskutim që do isha marrë këtë jelek, sepse është një domosdoshmëri, pa diskutim kujdesi, sidomos në plazh, duhet të jetë maksimal ndaj 4 putroshet. Dhe në qoftë do ndaleshim pak tek disa foto argëtuese që kam parë në përjetë në fakt me bikinit. E kemi folur në fakt dhe në episodet e kaluara në dimër që kemi bikini për kafsh, por e kishim rezervuar për këtë moment. Tani, Është e vërtet që mund të kemi parë shpesh foto me bikini të qenushve, ndoshta vetëm pjesën e sipërme, bashkë me pjesën e poshme ose rroba banjo trup, dhe për qenushët djem në formën e patallonave të shkurtra. Një diçka që vlen të theksohet, bikinit për qenushët është thjesht një diçka argëtuese që ne mund t'ja vendosim për të kryer një set fotografik. Nuk është veshje dhe produkt që i duhet dhe duhet të qëndrojë qeni me të, ndryshe nga veshjet të cilat përdoren në stinën e dimrit që ndihmojnë të mbajnë ngrohtë. Bikinit të qenushët ekzistojnë, por janë thjesht diçka argëtuese që ne të bëjmë një set fotografik të bukur. Nuk kanë asnjë lloj funksioni tjetër përveç të kësaj. Dhe po të ndalim edhe tek aksesorët shtesë, nëse ne do kemi dëshirë për fotografi si kapele, syze, i mbajnë? Po. Ekzistojnë kapele për qenush, syzet për qenush, kapelet i mbajnë, i kaloj kanë gjithmonë atë pjesën e veshëve, e kanë të hapur ndryshe nga kapelet e tjera që qenushi të nxjerrë veshët. Kapelet ka qenush edhe ku gjatë qëndrimit në plazh e mbajnë. Rrinë qëndrojnë me kapelen për të mbrojtur pjesën e hundës që ato kanë. Dhe një rrisi të marrësh pishinën me vete në plazh, një pishinë për 4 putroshat. Në plusito mund të gjehet edhe pishina, ashtu siç e shpjegove edhe ti. Është një pishinë me material rezistent ndaj kafshimit të qenusheve ose gërvishtjeve me thonjë që qenushi mund të bëjë. Mund të merret me vete në plazh, në shtëpitë tona, të cilat kemi një oborr ose një verandë, të mbushet me ujë deti ose me ujë natyral. Materiali, përveç se është rezistent ndaj kafshimit dhe gërvishtjeve me putrat e qenit, gjithashtu është i veshur me një gjel e cila bën që uji që ne i vendosim brenda të mos të nxehet pas një ore, dy orësh që ka qëndruar gjatë ekspozimit të diellit. Më pas ka dhe pjesën që uji mund të shkarkohet dhe të rimbushet përsëri me ujë të freskët. Në pishin mund të vendosim lodra të ndryshme, si që ishin lodrat galexhante në që përmënda më përpara, ose lodrat të cilat janë me gjel ftohës, që ne ja vendosim qenushit për të luajtur këtu brënda në pishin. Duhet të theksoj diçka, ka shumë qenush që në momentin e parë që ne tentojmë të fusim në det, ato mund të kenë frikë, ndryshe nga pishinat të cilën ato nuk e kanë frikë, duke qënë se gjatësia e putrave kur ato futen në pishin, nuk i jep ato pjesën e frikës si që mund t'ja japi deti nëse ne e vendosim direkte. Folëm për gjëra kaq shumë të bukura, saj që edhe unë që nuk kam kafsh, pa diskutim që do duhet përgatisja një çantë plazhi, dhe pse jo, të kisha kafshën time dhe të shkoja me pushime, se pa diskutim, qeni është
miku më i mirë besnik i njeriu dhe pushimet do shijojnë. Paktën kështu më sugjerove edhe ti Sigrid, me eksperiencën tënde me Mia, çdo gjë shkon shumë mirë me pushimet. Çdo gjë me pushimet shkon shumë mirë. Në ditët tona, përveç se për ne dhe për kafshët ka shumë produkte të cilat na lehtësojnë qëndrimin ton në det. Për to dhe bëjnë të kenë kushtet minimale që ato të shijojnë plazhin ashtu sikur dhe ne. Përgatitet një çantë të tuaj të plazhit ashtu siç duhet, ne i dham këshilla tona në fakt dhe disa sugjerime që ju duhet të keni patjetër për kujdesin dhe kafshës suaj në plazh. Sigrida, faleminderit shumë. Ju falenderoj edhe unë ju dhe uroj një verë të mbarë. Faleminderit.